Na, shikoj. Çfarë kam mëshi bish dilet aty, bëkohet fshi sa korej, nuk fshi gjë. Aman, orë ça flisni, aman. E menjëre ç'i flisni, ja ma te po flas. Nuk nxe, nuk. Nuk bëkohet fshi sa korej dit me ato. Bëkohet pra. Po ç'ish më zbllokohet? Ti se ke pru fshi së fare këtej. E kem bëkuar me shtollungat e juja, bëkohet me ato. Po këtu poshtë. As ke fshir asgjë, shikoj. I kam fshir më poshtë. Ke fshir pra, nuk e fshir ja. Ce mi bono? Ce mi bo fshie? E kam fshie, bë. Një gjë që më përsi për çfarë? Po, më marr përsi, bë. Çfarë kërkon ti bash protagonist tani me fshesën time çfarë do ti? Po ik më sesia skuqsh më dhan ti më marr pa ik. Po se fshie do të bëj fshie. Po fshie ti më dhan më mend. Po, kush jam unë ja po të them. S'du fare më marr mend aty. Sidomos gati, s'du fare. E pra, s'du fare, kështu që. Po fshie, kur e kap ndon. Ose merra ka vetë tjera. Du ta fshish se si nduna. Ke arrodi? A shu si duna? O kja? Unë do t'me bu të dikit të kjerë. Ma se mba trape. Kja rru personin? Jo, jo, se kom hapë. Jo, jo, jo. Unë e bane? Unë të një kom e bane. Problemi e se s'di që me ku mi vundu. Unë e marrova me kryva. Lolli, që ka qëllu që të më shpeqe e... Dhorat? Dhorat, dhorat. No, që di? Do të bëjmë me zërë protagonistin këto, ikë me qërojani. Dike data 4 e shovë është tornado, më bëse këtu ti. Data 4, ku i bitinë? Tejte, tornado, majmë. Tornado me zemër. Tornado me zemër, emocion. Si zdo femër. Vjenë kjetë në të rëgjë dhe nebi me. Elita 5. Ti që është pastrojmë ne. Mi që për pastroj, se kam fare. Në pastru. Dy muaj gjysë, vetëm pastroj këtu. A do ullesh? A do ullesh? A do më ullesh? Po, da, po ullesh. Hani. Po, so manë mu kja, mu në të feja. Po, mame, mane, ja, manë. I këmë bëtë 80 kilo këtu, pa. No, no, no. Bum! Pa, no. Po, qatë, patë, unë së rëzikon, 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 unë Ja, ullën i ullën mund të hiki dheri zërë. Ate qapë, se kam qipë. A ka kuj kreja atje? Po, po, marroj. Unë do vejtë i dheri dhe zërë, veshë limonët, ja. Jo. Hikë qapë e se për prajtë e lënë. Së në rrasë për e në asë për te në të një. Kus për është traja? 300... Si u bëhe shikondi e këshu mosta, e aoni vetës. Mos që a banë, e? Jo, e aoni vetës, tash. Qa a bera? 390 euro, ta vinjel. Morin t'ja këshu pase. Po, zbon me genjuj, duesh me tregu gjithë mund vërtejte. Pra, ne po thimë. Nuk është torbë, nuk është torbë. Po, së shtur, po, pëse genjen, ola, këte gam i nama. Po, së shtur, po, ja. Te uaj kike kam marë. Ska në gjërë. Ska në gjërë arbul. Tre, edhe po me nëmës. Ska në gjërë, kur ke për të blerë, blit e gapi, Allah, ska në gjërë.